Zbardhjen të reja të tjera për vrasjen e dy vëllezërve Haxhi Aliu mbrëmjen e së shtunës në kryeqytet. Pas lirimit të Ardian Dregos, i cili mësohet se nuk ka patur lidhje me ngjarjen, bëhet ditur se policia ka identifikuar vrasësin e dyshuar të Inglandes Okol Haxhi Aliut, përkatësisht 44 dhe 41 vjet. Eduard Kurti, banues në Nikël të Krujës, mësohet se është konfliktuar me dy vëllezërit për një borxh për 200.000 eurosh, që këta të fundit ja kishin marrë shumë kohë më parë për ndërtimin e një hoteli në Dërmi. Burimet policore bëhet ditur se janë negociata për vetdorëzimin e 37-vjeçarit Kurti, i cili mësohet se ka qelluar marrëzjarrin në automjetin e tyre, fillimisht 44-vjeçarin Ingland Haxhi Aliu, babain e dy djemve, dhe më pas Sokolin, i cili në regjistrin e gjendjes civile mban emrin Nikola Haxhi Aliu, por që nga miqtë rritej me emrin Sokol. Mbrëmjen e së shtunës raportohet se Kurti ka takuar dy vëllezërit pikërisht për borxhin e vjetër dhe konflikti është ndezur edhe më shumë, kur ata i kanë deklaruar se për momentin nuk kishin mundësi të kthenin borxhin. Fillimisht janë plagosur dhe më pas kanë humbur jetën dy vëllezërit Haxhi Aliu pas plagëve të mëdha.